Brenda pak ditëve, dy lëvizje të rëndësishme për Durrësin që pritet të impaktojnë në zhvillimin ekonomik të viteve të ardhshme. Pa ikur akoma, jehona e fillimit të shitjes së 110 apartamenteve të para të projektit Durrës Yacht Marina. Të hënën u prezantua projekti përfundimtar i portit të ri tregtar në Porto Romano, i hartuar nga kompania prestigjioze Royal Haskoning. Zhvendosja e portit është fakt i kryer për qeverinë dhe si për të shuar kuriozitetin e të gjithë atyre që pyesin se kur do të nisë ndërtimi komplekseve rezidenciale, Rama tha. Po të shikojmë fazën e parë të portit të ri turistik që nisë faktikisht në pak javë, ajo fazë zhvillohet në një hapësirë që nuk prek asnjë aktivitet tregtar të portit aktualisht. Prania e biznesmenit Muhamed Alabar në Durrës ditën e nisjes së shitjes së apartamenteve konfirmoi dhe më shumë faktin se mbase nuk do të pritet as vendimi i gjykatës kushtetuese, por ndërtimet rezidenciale do të nisin sapo të jepet leja ndërtimit nga Këshilli Kombëtar i Territorit. E ndërsa për projektin e portit turistik, nuk u zhvillua asnjë garë ndërkombëtare. Por 80 hektarë të portit ju dhuruan biznesmenit arab, kundrejt 1000 apartamenteve për të pastrehet e tërmetit, që po ndërton në spital. Për ndërtimin e portit të ri, qeveria zgjedh një procedurë komplet tjetër. Presim kompani nga vendet mike dhe partnere. Ne do të mirëpresim me krahapur dhe do t'i ofrojmë të gjithë informacionin, do të garantojmë transparencë të plotë për gjitha kompanitë që do të vinë nga Bashkimi Evropian, nga Mbretëria e Bashkuar, nga Turqia, nga Lindja e Mesme dhe natyrisht nga Shtetet e Bashkuara. Pas reagimit të Bashkimit Evropian që deklaroi se po monitoron marrëveshjen e portit turistik dhe se është në pritje të sqarimeve nga qeveria shqiptare, kryeministri kërkon të kënaqë me projektin e portit të ri tregtar partnerët evropian. Si deputeti i qytetit bregdetar, kryeministri nuk haroi të theksoj rëndësinë që do t'i jap Durrësit ky port. Thënia e vjetër e kohës perandorisë romake se të gjitha rrugët të çojnë në Rom, falë dhe Erikut dhe grupit të inxhinierëve dhe të analistëve të Royal Haskoning do të bëj që të gjitha rrugët e Ballkanit Perëndimor të çojnë në Durrës. Ambicia jonë është që porti i ri tregtar i Durrësit të bëhet pikërisht nyja më e rëndësishme strategjike e gjithë qarkullimit tregtar me Perëndimin dhe me gjithçka tjetër shkon përtej anës perëndimore. Partneriteti publik-privat do të jetë dhe në këtë projekt të ri, faza e pare të cilit pritet të kushtojë 390 milion euro. 46% të vlerës investimit do të kontribuojë qeveria e Shqipërisë dhe 54% presim të jetë kontribut i kompanisë që do të fitojë garën ndërkombëtare. Dhe këtu tek dhe ndërkohë besoj që juran sy atyre që na ndjekin, por nëse juran sy po ja u çoj unë në sy, Eriku kishte një fjalë të pist në prezantim, PPP. Pra, edhe në këtë rast do të zhvillojmë një proces në partneritet publik-privat. Projekti i portit të ri tregtar pritet të jetë një vepër me rëndësi kombëtare në funksion të tregut të përbashkët rajonal. Projekti i portit të ri tregtar të Durrësit integron hekurudhën Durrës-Prishtinë dhe portet e Thata në Kosovë e Maqedoninë të Veriut.